Zoti Berisha do të ketë një deklaratë për media. Pas deklaratës së Zotit Berisha, ju jeni të lirë të bëni pyetjet tuaja. Faleminderit. Zoti Berisha, fjalë brief. Përshëndetje. Jam këtu për të informuar ju dhe opinionin për një vendim të pazakont por të rëndësishëm timin. Për arsye të cilat janë tërsisht të panjohura për mua, sekretari i Departamentit të Shtetit të Shtetit të Bashkuara, zoti Antony Blinken, ka publikuar dje asnjë paralajmërim dhe në mënyrë më të papritur, më shpifse vlerësime të gënjeshtërta për personalitetin tim. Duhet të theksoj se dhe përsëri se që kur kam filluar jetën time politike, por ju garantoj se po të shkoni me tutje që kur kam prekur rrogën e parë në borderot e shtetit, dhe gjerë ditë e sotme, gjerë ditë e djeshme, nuk ka njëri në Shqipëri apo në botë që mund të thotë se unë jam apo kam qenë implikuar në një aferë të çfarëdoshme korruptive. Prandaj dhe unë kam udhëzuar avokatin tim në një vend neutral dhe të respektuar, siç është Franca, që të ngrej ndaj Zotit Blinken një padi direkte për gjykatën korreksionale të Parisit për shpifje publike. Zoti Blinken mundet ndofta të pretendoj se si pas regulave, si minister i punve të jashtëve, sekretar shteti, ai përfiton imunitet. Kjo është gënjeshtër. Imuniteti sot vlerësohet nga gjykatat në një mënyrë relative, çka do të thotë se sekretari Blinken është i mbrojtur nga imuniteti kur ai kryen akte normale në ushtrimin e funksionit si përfaqësues i qeverisë së tij. Por, duke filluar nga momenti kur Zoti Blinken bëhet autori një komedie dhe montazhi politik të destinuar për të më dëmtuar mua, kjo nuk hyn në funksionet e një ministri. Asnjë qeveri, cila do qoftë ajo, nuk mund të ketë funksion shpifjen dhe përbaltjen. Pra, si pas avokatit tim, që unë kam konsultuar, Zoti Blinken nuk është i mbrojtur me asnjë imunitet. Ndaj dhe do të padit, do të paditet dhe dënohet nga gjykata korreksionale e Parisit, në të cilën është ngritur padia nga avokati im, batonier Jean-Yves Le Bon. Një vendim ky i pa parashikuar ndonjëherë në jetën time. Një admirues i pa kufishëm i vendit të madh të lirisë, aleatit më kryesor të kombit shqiptar. Por zonja dhe zotëri, çështja e dinjitetit është çështja më thelbësore e njeriut. Në qoftë se i prek tjetrit nderin dhe dinjitetin, ti e zhvlerëson atë për veten e tij, familjen e tij, miqtë e tij dhe komunitetin ku jeton. Unë kam qenë
presidenti Republikës, kam qenë kryeministri i Shqipërisë. Me një fjalë, kam qenë përgjegjës për dinjitetin e këtij populli dhe jam përpjekur të bëj gjithçka për nderimin e këtij digniteti. Sot unë jam qytetar privat. Unë sot jam përgjegjës për dinjitetin tim. Por vetëm një gjë duhet të sqaroj. Ka qenë digniteti mungur se po të kthehemi një 30 vite ose 40 vite mrapa, mua do të më gjenit ju një kardiolog pasionant në klinikë e kardiologjisë, njëri shëtitur, që jetonte absolutisht jo keq, themi atë që është, kishte një banesë, e cila ishte gjithsej 30 metra ma e vogël se kjo që kam sot, por kishte një problem. Nuk kishte dinjitet kjo njëri. Të tjera fliste këtu, të tjera thoshte në publik. Shkonte me votue, votonte fshetas për asaj që urrente. Pra, kjo ka qenë. Asgjë tjetër. Shtysa ime për të dalë kundër atij regjimi me ato shkrime në të cilat kam shprehur gjatë një viti nga alfa tek omega e atyre që ka shpreh disidenca e vendve ish komuniste nga viti 1977 gjerë në vitin 1989. Ndaj dhe pra sot, kur pas 8 vitesh i larguar nga drejtimi në shkelmohet me në përkëmët dignitetit dhe nderim, unë detyrohem të normal një akt të tiju, kategorikisht jo, si një akt ndaj Shteteve të Bashkuara, për cilat u shqejtë të njëta ndjeja në mënyrë konstante, por ndaj një njeriu i cili parjeshtuar asnjë provë, asnjë fakt, asnjë argument, ka renditur akuza që si ka renditur kush kur nga i dhejë, edhe punër shtartë me të egrë. Falim dhejët. Atëherë mund të vazhdoj me pyetjet, po pa tjetër. Për sekretarin amerikan të shtetit dhe me qa duket do të vire në pozitë vështirë. Por me qënë se ju keni dhe vitej që jeni larguar nga politika aktive dhe nuk përbëni problem, le themi, për qeverisjen, për direkte, për zhvillimet në vend, atëra me ndoni se, a që më tepër dhe duke pasur si shumë djenin time që sekretari amerikan i shtetit mund të marë in person këtë një vendim të tilë ose një arsuetim tilë, më ndoni se ky vendimi pa pritur dhe absurd si qësa fju është produkt i kulisave dhe i lobingjeve? Nuk kam asë një loj komenti gjërësa unë po marë këte mas. Unë në atë letën që publikova dje kërkoja që të pare qite një fakt i vetëm. Se do mjafton të një fakt që unë të mirja vendime krejtë të tjera. Po të kishin, po i bidhë që s'kishin asni. Zero. Ndaj dhe, do të po prapë se prapë nuk humbas. Do të japë të gjitha, do vesh do përpjek që të paraqitën në gjykatë. Provat në ime. Më të gjitha. Në qofë se sekretari i shtetit do të paraqiste prova, do të konsideroja çdo gjë, natyrisht jo të montuara. Jo prova të montuara në Tiranë, tek në zyrat e Edirames. Jo.
po të ulesh, po të shqyrtoheshin provat, por, prova, le të nxjerrin. Ka që është ajo që unë kam tani, unë kam hapë gjyqë, leti paraqesim para gjykatësit. Ajo është diplomati me i fuqishëm i botës, unë jam i vetar privat, por që besimin tek drejtësia e kam të pak ufishëm. Zoti Berisha, Elona Gjini, Elona Gjini, Elona Gjini, Elona Gjini, ngreni duart dhe unë do t'ju jap radhën. Keni pasur dini më herët për këtë vendim të dash, kujtojmë një debat që keni pasur në 2019 me kryeministin Rama, ku ju vëri pyetjen nëse kishit mundësi të kalonit oqeanin. Pyetja e dytë, sa kushton në avokatit dhe kush e paguan dhe si e komentoni pyetja e tretë qëndrimin e zotit Basha? Pas vendimit të dash. Problemi i zotit Rama, po, unë e kam thënë atë edhe them. Ka patur një tendencë për shkak të kundërshtimit që bëra projektit të ndarjes Kosovës apo ndryshimit kufive, projekt o gurzi destabilizuar shqerëzor dhe që jam krenar për qëndrimin që kam bajtur, që të kualifikohesha të kualifikoj që në imi im si konspiracion ndaj politikë si jashtë për qëtetëve të bashkura. Por, një kualifim të tilë që shara që unë gjithë shka kisha publike. Unë shdo gjë kisha publike. Ata të cilët e inicion dështurë. Kjo ka qenë në djenin time. Gjë për cilën, naturisht, unë së mund t'i qadonë. E them dhe njërë. Sëpse ajo ishte një gjë që dëmton të mënyrë të tmeshme kombinë shqiptarë, rajonin, çdo gjë. Zoti Basha ka shprehur qëndrimin e ti. Tani, unë mendoj se Partia Demokratike një qëndrim do shprehte. Apo jo? Dhe ai shprehu qëndrimin e Partisë Demokratike. Unë jam pjesë e asaj partie dhe atij grupi parlamentar. Pyetja e radhës. Yoldis Mitro, Televizioni Klan. Zoti Berisha, nuk është vetëm në fakt sekretari i shtetit i cili ka adresuar akuza, le të themi, apo pretendime si shtoni jo të forta ndaj ju si ish president dhe ish kryeminist, po në fakt për zërin e Amerikës edhe vetë zoti Palmer i ka mshuar këtyre të njëjtit qëndrim të një ditë më parë. A do të ngrini edhe ndaj zotit Palmer pa di? Do ta shqyrtoj qëndrimin e tij, por në një aspekt zoti Palmer ka bërë mendoj unë, se kam ndjekë dhe nuk e kam pa intervistë e tij. Por në fund fundit, ajo është një zyrtar i lartë departamentit i cili ka mbrojtur deklaratën që ka bërë departamenti i shtetit. Kështu që fakti s'ka bërë në gjatë tjetër, zoti Palmer. Ajo është deklarata, ju thotë, është për korupcion, për këto gjitha në... Në këtë kontekst, unë mendoj se në gjitha do të studioj deklaratët e ti. Por mendoj se sot unë jam për atë deklaratë, për atë që është bërë. Dhe pyetja tjetër, zoti Berisha, si e shikoni heshtjen e presidentit Ilir Meta në raport me qëndrimin që ka mbajtur Dashin dhe jush? Urdo? Heshtjen e presidentit Ilir Meta. Unë mendoj se është fare normale. S'ka asnjë lloj shkaku pse të pronësohet. Unë pronësohem vetë siç e shikoj. Nuk kam. Ambrozia Meta nga syri TV. Zoti Berisha, pse mendoni se ky vendim ka ardhur pikërisht në këto momente? A mund të jetë kjo një përpjekje për t'u larguar përgjithmonë nga politika dhe Partia Demokratike? Dhe do doja një koment thuajnë për një mundësinë e një bashkëqeverisje. Se cilat janë fantazit apo projektet e tjerve, unë nuk e di. Unë shpreha këte konsiderat dhe u informova ju për hapin që nërmorë.
Përsa i përket një bashkë qeverisje, ajo do ishte një fatalitet për Shqipërin. Edhe jam i bindur që nuk i shërbet. Zoti Berisha, Eugene Mustafa Raja, ABC. Shqipëri si duhen zgjedhjet lira të ndershme dhe jo bashkë qeverisje. Eugene Mustafa Raja, ABC. Pyetja e parë, në deklaratën e Departamentit Amerikan të Shtetit, ju akuzoheni se gjatë kohës që mbani detyrën e kryeministrit, keni influencuar në procese gjyqësore për aleatët tuaj. Keni dieni për çfarë bëhet fjalë për këtë akuzë? Ajo që mund them është pa asnjë bazë. Sali Berisha është autori heqjes imuniteteve në këtë vend. Heqja imuniteteve. Ish ministri Fatmir Mediu, pas ndodhis në Gërdec, i kemi votuar heqjen e imunitetit. Çfarë ndërhyrje që nga kjo? Heqja e imunitetit që nga ndërhyrje? Çfarë ndërhyrje që nga Elir për Lirmetën, kur ai dha vetë dorëheqjen dhe hoqi vetë dorë nga imuniteti dhe kërkoj hapin e procesit. Kërkoj hapin e procesit dhe u gjykua në gjykatë. Cila është ndërhyrja, këtu më thuj pak? Ndërhyrja është pengimi me imunitet apo mos pengimi me imunitet? Qeveria nuk është gjykatë. Qeveria ka detyrë të heqë imunitetet. Dhe në të dy rastet imunitetet janë hequr. Ndaj dhe unë jam drejtuar gjykatës tani për këtë. Dhe një pyetje të dytë, ndonë se nuk ka prova, si që thoni ju nga Departamenti Amerikan i Shtetit, Partia Demokratike duhet të ndihet në pozitë për aq kohë sa në grupin parlamentar të saj do të ketë një person non grata? Partia Demokratike duhet të ndihet në vështërsi në qoftë se ky person nuk po adresohet në një rast të jashtëzakonshëm, një gjykate neutrale, për të bërë drejtsin. A, në qovë se duhet të bëjmë vetë prokurorin, vetë gjukacin, vetë të gjitha, kjo jo. Kjo nuk është, kjo nuk prajnë në bëjmë. Zoti Berisha, një pyetje e verës dit. Ju lutem më falë një sekund, kolegut, radhën. Zonjë. Urdhroni? Pas këti akti? Jo, nuk e them se është George Soros. Aty unë rendis se ku ka qenë vërbitarja ime këto 8 vite. Qëfar ka bërë Sali Berisha? Ka bërë, nuk them. Nuk them unë që s'kam bërë. Kam qenë i pari që kam kundërshtuar ndarjen e Kosovës dhe ndryshimin e kufive. Dhe unë e dija që kam përpara 100 milion të gjithë qeveritarët e rajonit të kryeministit e Tiranës, prezidentit e Kosovës, kryeministit e Serbisë, e tjerë e tjerë, projektuosin Soros të projekt i bërë nga Fondacioni Beogradit, dhe të tjerë që këshim ledhë. A ishte bërë një lobima që fuqishëm sa ju nuk mund të imaginoni. Por mu interesi vendit tim edhe i kombi tim më shtynte që thoja atë që mendoja. Kjo nuk është një është e gjërë, do më thënë, qëfar tjetër, përveç kësaj, sigurisht, kam qëndruar më shumë se kush do tjetër në këtë vend, kundër krimit drogës, ashtë shumë apo jo. Kam qëndruar jo pa qëllim, kam qëndruar për të nxjerrë njerëzve frikën, sepse nuk i shqiptonin dot emrat e tyre, mediat. Ate kam bërë me qëllim. Se unë si jam as prokuror, as gjukac, as hetuos. Por kam përdor mjetë të mija për t'i denancuar bandat ku janë, ku s'janë me radhë, lidhjet e tyre me qeverin. Unë e kam bërë këte. Unë gjithashtu kam sulmu haptas George Sorosit. Si krye spekulanti planetit. Dhe e kam bërë këtë në valë të zërit Amerikës.
e kam sulmuar atë si një armik i demokracisë shqiptare. Dhe për probleme tjera, pra unë kam qenë, nuk është se unë këto vite, jo, kam patur objektiva tu. Unë jam njëri me objektiva. Dhe, a, dhe në objektiv, pra daj dhe unë në letër i kam thanë që unë këto kam bërë. Natyrisht jam krenar për këto që kam bërë. Pëlqen, s'pëlqen, ajo është punë tjetër, më thonë unë. Pyetja radhës. E kam fituar me kohë aty në mendimit. Unë mund të Zotë Berisha Everest dhe Radio Televizioni Ora. Pa dyshim nga momenti i vendimit të një ditë më parë, ju keni bërë një analizë. A gjeni do të një arsye pse ky vendim në këto momente? Pra, e lidhni do të vendimin pikrisht në këto momente, po gatuhet diçka politikisht? Shumë variante dhe hamendje mund të dalin. Por, besoj se hapi i më rëndësishëm është ti drejtohem gjykatës dhe gjykata të nxjerrë të vërtetën në shesh se cili ka qenë Sali Berisha gjatë gjithë jetës tij politike. Cila është e shoqja e Sali Berishës 73 vjeç sot në, që vazhdon punën me autizmin, cilët janë fëmijët e tij në rrallë. Kështu që unë e kam këte në radhë parë çështje digniteti. Pastaj, se çfarë qëllimi është këto, se cili ka drejt këtë qëllim të veta, nuk kam një... Zotë, edhe një pyetje shkurtër. Zotë Berisha, fakti që ju qoni në gjyqe ose pa disë një sekretarin, pra merë një me emrin e sekretarit, a është një personalizim që bëjë bëni vendimit të Departamentit Amerikan? Sepse është sekretari i cili ka firmosur dhe ka njoftur. Sepse është ajo që përdori autoritetin e tij për të më dëmtuar mua, për të cenuar nderin dhe dinjitetin tim. Unë zotoja kur t'i shtaj. Por, aje e bëri këte, e gjykoj se do t'a bëj dhe s'kam asik në shtim. Po i përgjigjem me gjykat. Me, aq me te për që unë tani me qenë se nuk futem dot në Shtetet Bashkuara, nuk shkoj dot as në gjykatë amerikane, por zgjolla një gjykatë shumë të ndershme. Osman Stafa, News 24. Zoti Berisha, normalisht ky vendim i Departamentit Amerikan të Shtetit nuk ka një jurisdiksion në Shqipëri, por ka, le të themi, një le të themi gjë morale, pra ka një vlerë morale. Zoti Berisha, a do të përballet në këtë betejë që ka nisur edhe në gjykatën në Francë, siç ju thatë, si pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, apo do të jeni vetëm në këtë betejë që keni nisur? Pyetja e parë. Spari, grupi parlamentar nuk ka asnjë lidhje me betejën time. Betejën do ta bëj avoketrit dhe Sali Berisha. Grupi parlamentar ka detyrat e veta. Dhe pyetja e dytë, çfarë qëndrimi duhet mbajë sipas jush Partia Demokratike në raport me ambasadoren amerikane në Shqipëri Yuri Kim dhe me zyrtarët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Qëndrimin më të mirë të mundshëm, që është natyrisht un jam dhe insistoj për marrëdhënie të mira, shumë të mira. Por vetë kuptohet që harmonizimi i platformave, objektivave, është i çështje që duhet të evoluoj, do në kohë. Në këtë Gjangoli, Kran News. Zotë Berisha, ju pak më pare përmendë dhe ndryshimin e kufive. Mendoni se qëndrimet tuaja, kundërshtimet tuaja kanë ndikuar në vendimin e Departamentit të Shtetit për të shpallur ndërmgrata, pasi kujtoj që ju keni theksuar gjithmonë që këto ndryshime do të bëhesh në kuadër të një marrëveshje Soros Rama Vučić. Në fakt nuk jam në gjendje ta pohoj se çfarë i shtyu pas 8 vitesh i tërhequr nga drejtimi, se unë politik jam. Po 8 vite më vonë të marr një vendim të tillë
Ajo e din Velovas, nuk më shqetson ajo, s'ka ishte, nuk ka, s'kam, e rëndësishme është që motivit cilin kanë shpalur është absolutisht i bazur mbi të pavërteta totalisht. Ju lutem mikrofonin nga natit. Atë pyetje nuk jap dot përgjigje, ajo çka them unë, çka mund të them unë, që në vlerësimin tim, familjarët e mi, një lloj si unë, kanë respektuar me rigorozitetin më të madh ligjet e këtij vendi. Ndaj tyre gjerëso, ka 8 vite, akuza dhe asnjë proces. Asnjë proces. Asnjë padi penale. Pse? Sepse s'ka. Sepse kanë respektuar ligjet. Jo për arsye tjetër. Jo se s'kanë dashur, besoj se e keni pa apo jo. Kanë dashur shumë. Por tani me qenë se jam në fola që do i drejtohem gjykatës, unë nuk mendoj se duhet flas për këtë çështje më gjatë. Do t'i Berisha një pyetje, lutam. Ndjes mikrofonin. Qëndrimi juaj ndaj sekretarit të përgjithshëm të shtetit, a mendoni se do ta dëmtoj politikisht Partinë Demokratike duke qenë se është në opozit? Edhe një pyetje tjetër, a do ta ngrini këtë çështje, të kërkoni që kjo çështje të ngrihet edhe në Kongresin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Da. Spari e theksova dhe njëherë çështje dinitetit. Nuk ka gjë më të rëndësishme për mua se marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Nuk ka gjë më të rëndësishme për mua sa suksesi, po një tjetër është më e rëndësishme se gjitha këto, dinjiteti njerëzor. Dinjiteti njerëzor. Dinjiteti njeriut është thelbi i njeriut të lirë. Nuk kam normal, jam përpjek gjithë jetën ta ruaj, më shcenua, si kur në njërë me parë, do ta qartësoj gjërë në fundë. Zoti Berisha, Rovena Cerka nga Top News, ju thoni se ju apo familjarët tuaj nuk keni përfituar kur nga asetet publike, por kompleksi Partizani, i cili në fakt është dëshmuar dhe me dokumenta nga emisioni investigativ Top Story, dëshmon një tjetër gjë. A mendoni se është edhe kjo një nga çështjet për të cilat flet Blinken për çështjet e korrupsionit nga ana juaj? Faleminderit. Emisioni i Arben Malavic bazohet totalisht mbi falsitetin dhe manipulimin. Dhe për këtë qëllim është hapur një proces gjyqësor nga pronarët. Është hapur një proces gjyqësor nga pronarët. Në atë proces gjyqësor, si gazetare, të garantoj që do paraqiten dokumenta që i ka fshehur Arben Malavita, miku i Lulë Berishës. I ka fshehur, por ja që ekzistojnë ato. Dhe ju kur t'i shifni, do shifni se kush është ai. Pronarët kanë hapur një proces kundër tij. Kjo është për atë çështje. Për atë emision është hapur një proces gjyqësor nga pronarët. Urdhë? Ju them pra, edhe njëherë, zero korrupsion. Edhe njëherë ta dish. Por është manipuluar të paraqitet në atë mënyrë. Janë fshehur dokumenta esenciale për të manipuluar. Ai që i ka fsheh dokumenta dhe që ka manipulu, ai do marrë përgjigje në gjykatë. Një gjë është e sigurt, dhëndrim ka aty 1.30, një saka, por 1 cm tokë nuk ka marrë kujt. Nga pronat që ka, s'ka marrë as 1/10. I ka nga gjyshja. Kanë qenë Begeja, janë pronart e 13 tokave në Tiranë. Zoti Berisha, për t'ju rikthyer një pyetje që nuk morëm përgjigje. Kush dhe paguaj avokatin francez dhe sa kushton, pyetja e parë, dhe pyetja e dytë, a i druani faktit që Partia Demokratike
mund të ndërmarr hapa për t'ju përjashtuar nga grupi Partisë Demokratike për pikërisht për këtë vendim? Kur isha në diktatur dhe vendosa të luftoj për dinjitetin tim, bashkëpunëtarët e tu vriteshin në kufi. Vërtet ishte regjimi dobësor, por Shqipëria ishte plot kampe, burgje, dhe të rritë si ju nisëshin me shpresën se është liberalizuar diçka dhe ekzekutonin kufi. Ta them, duhet them me këte që para dinjitetit nuk ve asgjë tjetër mbi tokë, sepse nuk i duhem askujt, as njeriu. Unë do rivendos dinjitetin tim në vend. Zotë Berisha, Resina Skënderi nga 2CNN, që në momentin e parë që keni pasur dhe keni marrë vendimin nga Departamenti Amerikan i Shtetit, një palë ju kanë mbështetur për gjitha investimet që ju keni bërë gjatë gjithë jetës suaj politike, ndërsa një palë tjetër ka hedhur akuza si për ngjarjet e 97-s, por edhe për pjesën e Verdezit. Si përgjigjeni këtij grupi? Urdhroni. Si përgjigjeni këtij grupi që hedh akuza ndaj jush për pjesën e Verdezit? Ky grupi është një grup kundërshtar, i cili ka drejtën të kundërshtojë. Mirë, nuk është manipuloj si që ishte rasti ati emisionit, po s'ka gja. Edhe këtu kjo ndodhë, sepse ata do e qojnë gjukat, edhe do t'i tregojnë se kush është manipulatori. Kështu që në këtë kontekst nuk shofë në një në gjatë veçantë. Beteja ime ka lidhje vetëm me dinjitetin njerëzor. Nuk ka asnjë lloj synimi tjetër, nuk kam unë asnjë problem tjetër. Por është e pa revokueshme. Lugova Dunisha, Shiak Televizion. Zoti Berisha, a keni pasur komunikime me miqtë tuaj amerikanë dhe si ka qenë reagimi i tyre lidhur me këtë që sapo ka ndodhur? Kam patur shumë komunikime, por, që ta dini ju, gjërësa unë vendosa që drejtohem gjukatës, nuk kam kërkua ndihmën e asë kërkujt. Unë e zgjidh me me, unë vendosa që që drejtohem gjukatës dhe të flasë gjukata për këte çështje, besoj se këtë ishte zgjidhja më e ndershme dhe më e mirë. Raziela Myslima nga MCN Televizion. Zoti Berisha, a mendoni se ka qenë ish ambasadori Donald Lua i që ka iniciuar le të themi procesin për shpalljen tuaj non grata? Dhe pyetja e dytë, a ndiheni të braktisur nga bashkëpunëtorët tuaj ndër vite në Partinë Demokratike? Absolutisht. Do të them se po më thua këtë. Solidaritet më të madh se këto nga ditë deri sot nuk më vend kem patur ndonjëherë nga Partia Demokratike, nga shumë të tjerë, kështu që nuk kam asnjë lloj ndjesie të tillë, nuk kam asnjë dieni se kush e ka iniciuar, kush se ka iniciuar. Ato janë procedurat e një qeverie që funksionon mbi bazën e procedurës vetë, s'di asgjë se kush e ka iniciuar. Zotë Berisha, dhe një pyetje të fundit. Ju thatë se këtë keni një betejë për nderin dhe dinjitetin. Pasi të vini në vend nderin dhe dinjitetin tuaj, do t'ju shikojmë jashtë politikës, pa mandatin e deputetit? Urdhroni. Pasi të vini në vend nderin dhe dinjitetin tuaj me procesin që do të hapni, pa dim, do t'a dorëzoni mandatin e deputetit, do ju shohim jashtë politikës? U thash se do t'a dyfishosh. Faleminderit.